Sot i mora o zemra. Ku shkujti? Shkujti njoni që ka me i dha lek, bravo, thotë. Nesër, rëm. Sot sa i mora më dekshin, rëm. Si më perë, kam rujtër, ta rovar, se si kisha nëmëruar. Nesër, nesër, rëm. Prit ta shoh herë këtu, qa është bo këtu. Prit të karikoj telefonin se më shfikër. O çuna direkt më shkruajti njëri që i kam ca lek për t'i dhënë. Sa më pa me lek. Ore lek edhe, lek ça numëron aty. Zak Bëshliu, borxh ka dhe Amerika, s'po pas në ne. Nuk kam borxh, kam blej gjë atje, nuk kam borxh. Kam blej diçka. Dhe kam i dhënë edhe ca lek. 10. Fiks që e kanë rëpë. Mba njoni gjitha të lek, as si lek. O borxhli, thot njoni, rëpte motra borxhës. Borxhe ka dhe Amerika, re. Jo ne. Pas kena borxhe, veç kur kena blej në i gjo kështu, a kupton që kena marrë në i gjo, i kena thënë na gjysmë t'japim gjysmë dhe shu, po kena marrë një herë. Ose mund të marrë në i buk me lek borxh. Ma e bi buk se t'jap. Kozaksia, shkove në xhami. Jo, vllai, nuk shkova në xhami, mos me trejtër. Nuk shkova në xhami, o zemra, mos me trejtër. Oh, sa smur kam qenë rëft. Pa të abuzua dit me atë alkoholin në dagun, pa të bo. Piva. O, Lakozi, o Klement, më ke atë avionin borxh, vllajtis. Nuk të harroj. O çuna pa ta pia ditë shumë keq o vllai, me rob shpije 7 amaro me ex, 3 shishe verë të bardhë. O Kozaka e shef bikun, po ik, po, po bishe, qa biku të shof unë, e, ju dukem tip që shof bika. Po ku është Aleksi, më dha, shkruani gjithë Kozaku, Kozaku, Kozaku. Dil jashtë, thot njoni, po ike se na rrujte karin, dil jashtë. Nanë motë shkaq lek, ta shi rracën pidh, mbeshe me këtë, ja bë kështu kaq, i erdhe të vinë t'i shinë, po ika në dil poshtë, me adresë, hajde me adresë origjinale dhe më thuj, dil poshtë. Po qa me dal poshtë? Me i ka shotë se s'kam probleme me asnjë, o bishë, se si kam ra kujt në qafë, as nuk i bi kujt në qafë. Tu komentu aty me adresë falsë dil te dera. Budall, do më nxjerrësh ti mu te dera. A dukem ti, pa i ka shoku se Nënë motër ka mërzit tanë të shpis, po i se s'merë me muhabete sherrësh gjona, po po i se s'jena të fort ne o shok. Fort janë tjetër njerëz, na leni të hajmë, kam dy kalamaj me rritë shok, në letris kalamaj tjerë. I forti aty është pritet, ka ko. Leni rahat se kam dy kalamaj me rritë o shok, ju keni, kam dy kalamaj, dy çuna me rritë, kam grun. Gjoni t'ju bëj llogarit se sa njerëz kam me majt unë dhe pastaj folni ju për mu, ju tipat që komentoni. Kam plakun që e kam majt edhe është smur, plakun tim, një, kam plakën që e maj dhe ajo është smur e shkreta. Ja u kam sjell shpirtin majt hunës, nënë motër, ja u kam bo 2 milion zezas familjes time, qa s'ju kam bërë me rëp shpi, qa s'ju kam bërë, lloj lloj shqetësimi i kam mësuar asaj none, nuk e di se qa. Me rëp shpi më ka marrë sot në telefon të qajt plaka, më ft, pare s'kam hy live, më vdek motër, më ka marrë plaka sot në telefon të qajt, për kokë të çunit. Me rob shpije se desha veten më kur mori plaka. Me rob shpije nuk e desha veten. Kam plakun e smur, kam plakën e smur që e maj, kam grun, kam dy kalamaj, 5, kam veten time, 6, kam dadon, 7, do vi dhe shoferi 8, po, për momentin jemi 7. Vetëm njerëz që jemi me frym, jemi 7. Kupton? Ë, s'po them dhe ca gjëra tjera që kena përgjithësi, s'po i përmend. Kemi dy shtëpia që mahen, edhe këto i maj të gjitha unë kurrizër. A kupton? Jam unë ai që i maj, nuk jam unë, kam dallime unë me tjerët. Se a kupton, unë kam pas përgjithësi që i vogël. A kupton, kam nipera, mbesa, a kupton? Edhe unë jam çunë e shoku që maj familjen, maj njerëz, maj kështu me shku në burg, me shku me u fut në burg, nuk mos se më ha kari për burg. Po unë radhë parë shkatroj familjen time. A kupton, direkt e shkatroj familjen. Direkt, gjëja kryesore, unë shkatroj familjen time, lej grun vetëm, lej dy kalamajt në rrugë, dy fëmijë të vegjël. Po nuk i po nuk u kujdesa për këta, edhe po nuk i nejta këtyne, unë i kam nejt tënë jetën familjes time në krah. A kupton, dhe tani me e lan tani, shyqyr Zotit, jam rehat, me dado në shtëpi, po, me dy çuna, po, me gru, po, me nënë e bab, po. Dy shtëpia, po, makina, po, lek, po, gjona, po, po qa hu mbyll dy unë, qa hu mbyll dy unë me hap probleme. Qa? Qëtu unë me hap mira rob vendqaf me bo probleme, me bo gjona. Po shka rrët kari rri aty ta ka bo zoti kismet, i ke të gjitha gjonat, se qa kari ndu, unë du me hap belako. Po jo or bizhe, po jo or bizhe se du me vënë trunin punë shyqyre zot, që mu zoti mi dha këto mundësi, unë ty i hedh me... Po jo or zemra vllaj. Jo or zemra vllaj. I që këtë adresën që shkruan 2 orë të njëjtin koment, ikër e dil jashtë. S'ka është punë kush me mur, as kanë për të pas, as kam, as do kenë. Se shohim hallet tona. Kështu që, kështu puna bish. S'kam qenë 3 ditë në Terezi, o daku. Që kur kam pi atë natë, s'kam qenë në Terezi, e kam mërzit tanë familjen, o vlla, më ka marrë plaka, rëp, mi ka thënë 200 fjalër, tu qajt plaka ime. Gjynof e shkreta, ka vujt gjithë jetën. Ja prish gjakun, tu dal, tu bë si horr. Po rrjerë urt rrot kari, tu pas gjithë mirat, du me shku në burg me zorë, sa kari jam. Rrjere, ikë se s'mere mo tani, bisha të bëna pozitiv, bëjmë një muhabet, bëjmë një gjë. Kena 500 hadhe, bisha nuk jena për me, tani po na raz, hadhi me u bë kamikaz, më pjellëso me zë bisha, tani sikur vje keqja, bësh dhe njof unë me rëp shtëpie, njof unë njerëz që janë bë kamikaza, bisha, i ka ra halli, e bë kamikaz, i ka shi rëp, a kupton po. Po të ra halli, bisha nuk kisha me bë, zot na ruj mend të kokës, mos na ra as shi halli, dagu. Se rëp bë me të dha, bë me të ra halli, na bë sa intriga kos. Po or burr tani, po jo burr, më rëp shtëpinë kam marr plaka, prandaj kam qenë edhe i mërzit, kam marr plaka tu qajtë, kam plakën smurë.